Protestat mëdha paqësorë janë pajtur në mbar Shtetet e Bashkuara kundër racizmit dhe brutalitetit policor në ditën e 12 radhazi, të cilat morën shkas nga vdekja brutale e George Floyd. Dhjetra mijëra njerëz marshuan në Washington DC në ato që njihet si protesta më e madhe në qytet deri më tani, duke kërkuar me çdo kusht ndryshime. Protestuesit mbanin pankarta në duar me mesazhin Black Lives Matter dhe marshuan në Capitol Hill, në afërsi të memorialit të Lincoln dhe në parkun Lafayette pranë shtëpisë së bardhë. Në New York, turmat kaluan në urën e Brooklyn, ndërsa në San Francisco, demonstruesit mbyllën për pak kohë edhe Golden Gate. Në Chicago, rreth 30.000 njerëz protestuan në Union Park dhe në Los Angeles u bllokua njëri prej kryqëzimeve që çon në Hollywood. Në Seattle, një numër i punojësve të kujdesit shëndetësor, shumë prej të cilëve me uniforma, marshuan në mënyrë paqësorë në qytet, dhe në Richmond, Virginia, një statuje e Gjeneralit të Konfederatës u hoq nga piedestali. Protesta u organizuan edhe në Atlanta dhe Filadelfia, ku turmat brohorisnin. Ne kemi nevojë për drejtësi, kemi nevojë për dashuri. Protestat mëdha antiracizmi u zhvilluan edhe në shumë vende të tjera. Në Mbretërinë e Bashkuar, sheshet kryesore ishin të mbushura me njerëz, pavarësisht thirrjeve të qeverisë për të shmangur tubimet masive nga frika e përhapjes së koronavirus. Në Australi, në Francë, Gjermani dhe Spanjë po ashtu pati tubime të mëdha, të cilat ishin kryesisht paqësore.